Në listën me 142 zyrtarë të lartë që Byroja Kombëtare e Hetimit i ka dërguar i LDKP-s për informacion lidhur me verifikimin e burimit të pasurive të tyre është edhe deputeti Eduard Shalsi, ish-zëvendës kryetari i Bashkisë Tirana, ish-ministër shteti për pushtetin vendor dhe antikorrupsionin, ish-ministër për sipërmarrjen dhe prej 3 vitesh kryetari i Komisionit Parlamentar të Ekonomi Financave. Shahisti Eduard Shalsi është kapur mat në disa lëvizje financiare që sipas BKH-s rezulton se prej vitit 2004 kur u emërua drejtori kabineti dhe zëvendës kryetari i Bashkisë së Tiranës dhe deri në vitin 2022 pasuria e tij e deklaruar është shtuar 7 herë. Nga 97 milion lek, megjithëse me pag 1000 euro dhe pag 700 euro të gruas me aktivitet privat person fizik, pasuria e tij arriti 680 milion lek, por sipas BKH-s ka gjurmë për fshehje të 1.8 milion eurove pasuri në fjerë e Tiranë të njerëzit e gruas dhe në Durrës, Korçë, Vlorë të tjerë. Po si i ka siguruar këto pasuri të deklaruara e të padeklaruara? Eduard Shalsi, propozuesi i Komisionit për marrjen në kontroll qeveritar të veprimtarisë së SPAK dhe gjykatës së posaçme. Pamfleti disponon prova aferash të Shalsit, një nga cilat po e publikojmë sot, lidhur me përfitimet e gruas Eranda Shalsi nga projektet financiare shtetërore si burri Olta Gjaçkës. Më 1 shtator 2020, kur Eduard Shalsi ishte ministri i sipërmarrjes, qeveria shqiptare në bashkëpunim me organizata partnere të qeverisë së Italisë e Kroacisë nisën projektin Rehab Plus me objekt nxitjen e eficiencës së energjisë së pavarur nga biznese e në ndërtime. Ky projekt me vlerë 718.200 euro u negocua dhe u promovua nga ministri i sipërmarrjes Eduard Shalsi, ndërsa për zbatim i kaloi ministrisë së infrastrukturës e energjisë si ministri e linjës me pjesëmarrjen e entit rregullator të energjisë. Për të drejtuar dhe menaxhuar projektin në bashkëveprim me bizneset, ministrja Belinda Balluku emëroi Eranda Shalsin, gruan e ministrit të sipërmarrjes Eduard Shalsi, e cila ishte dhe është në aktivitet privat person fizik me NIPT L6181028K me punonjës vetëm veten e saj. Por në raportin shoqërues që qeveria shqiptare u paraqiti partnerëve të qeverive të Italisë e Kroacisë për stafin e drejtimit të projektit, grua e Eduard Shalsit është deklaruar si drejtore e përgjithshme e eficiencës së energjisë në Ministrinë e Energjisë dhe Infrastrukturës. Në raportin e hartuar nga drejtuesia e projektit, Eranda Shalsi, në emër të ministrisë, thuhet se projekti përfundoi me sukses brenda afatit 22 shkurt 2022, shoqëruar me pamje raport financiar, sikur u shpenzua fondi 718.200 euro në konsulta me biznesmenë qytetar. Por sipas Ministrisë së Financave, në muajin maj 2022, gruaja e Eduard Shalsit i kërkoi Ministrisë së Energjisë dhe mori një fond shtesë sa 25% e fondit projektit baras me 213.000 euro, që në total u bën 930.000 euro, përgjoja zgjerimin e projektit në disa sektore qytete. Nuk dihet se çfarë efekti patja i projekt sensibilizimi për energjin, por dihet që gjatë e pas gjoja zbatimit të ti, Eduard Shalsi shtoi një apartament, rinovoi vilën ku banon e bleu makinë të re, ndërsa grua e ti shtoi disa llogari bankare nga 15 milion lek deri në 35 milion lek. Në vijim do të publikojmë fakte nga ndikimi Eduard Shalsi të oligarkët dhe ndërtuesit për të marrë miliona lek fonde shtetërore, në përmjet gruas të paguar si gjoja konsulente në investimet shtetërore që bëhen me tender nga Ministrit Bashkia Tiran, si dhe rindërtimi kesh OSHE ose të FSHZ arsimi shëndetësia dhe 8.5 milion euro paga lufte të bizneseve, kur Shahist Shalsi ishte minister, etj.